Reja e shkurte fejzës, një nuse shumë moderne. Fustani i saj do t'i le pa mend të gjitha vajzat. Irza është tashmë një personazh shumë i dashur dhe i njohur për publikun. Ajo është Reja e këngëtares e njohur Shkurte Fejza. Irza është shumë moderne në mënyrën se si ajo vishet. Edhe me fustonin e zi të sotëm, ajo po duket shumë e bukur dhe me plot stil. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.